përforcohet edhe bashkëndrimi mes Kosovës, por edhe me ndërkombëtarëve, sigurisht për të garantuar sigurinë e qëndrueshme jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë territorin? Po duhet një bashkëpunim të jetë shumë më i hapur. Kuptimin e ndryshëm duhet të jetë edhe shumë i mbyllur. I hapën kuptimin e transparencës, se qytetarët të kuptojnë se bashkëpunimi është në nivel, dhe i mbyllur në kuptimin e masave të cilat duhet të merren, sepse jo çdo gjë del para popullit, jo çdo gjë diskutohet para popullit dhe jo çdo gjë informohen qytetarët nëpërmjet mediave të ndryshme. Dhe këtë, në këtë drejtim, Kosova çalon në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoshta edhe me Anglinë dhe me forca tjera. Shpresoj të mos jetë kështu, shpresoj son të jem gabim dhe të bashkëdimi të jetë në nivelin e dur me Shqipërinë, me Anglinë dhe me shtetet tjera të Unionit Evropian, por nga thirrjet të cilat i ka bërë ko pas kohë Shqipëria, e thirrjet e bëra nga Anglia, Gjermania e tjera, shtetet tjera, na del se me të vërtet kemi një koordinim jo të nivelit të dur, jo në nivelit të kapshëm, jo në të nivelit të miqve tradicional të cilat i ka Kosova që është Shqipëria, dhe në të drejtim besoj se duhet të ecim dhe duhet të punojmë më shumë. Gjë ishte edhe në vizitë, ju e keni parë me siguri dhe zot Lajça kënej kufirit, kënej në Kosovë, kërkoj që mos të hapet ura ibrit, kështë ndru ndryshime nga qëndrimet e mëhershme, të se ati ka shprejur zot Lajça para 2-3 javë se duhet qeshja ure se ibrit të hapet në diskutime me palen serve në Bruxelles, tani nuk qëndra më kje, po thot vetëm në koordinim me meqet dhe me shtetet e ndryshme që janë miqet të Kosovës, gjë që është një hap i madh pozitiv në këtë drejtim, të ka të thotë se nuk do të kemi diskutim të matejshëm lidhë me urën e ibrit dhe shumë çështje tjera të cilat janë arritur në marrëveshjet e hershme, po ato të deri tashme do të mbesin dhe deri tashme të ekzekutueshme dhe që kërkohet ekzekutimi i tyre, dhe të shoqërohet në të ardhmen si ka të shkohet dhe si do të veprohet tani. Ne kemi shumë të vështirë të deklarojmë diçka sa e përket sidomos bashkësisë se kuna me shumicëve, sepse nuk kemi diçka konkrete nga statuti dhe si në ka qeveria, nuk ka dalë rende me qëndrimet të qarta, nuk e ka dërguar rende në gjykatën kushtetuese për të marrë mendimin se ai statut është përputhje me kushtetutën e Kosovës apo jo, dhe natyrisht është shumë problematike të themi se si do të duket ajo bashkësi. Unë personalisht kam shprehur mendim dhe shprehur mendim se në Kushtetutën e Kosovës nuk ekziston e sankcionuar e drejta e organizimit të bashkësisë me shumicë serbe në Kosovë, në një asociacion. Nuk ka, ato janë asociime të ndryshme, midis komunave përkatësi të ndryshme nacionale apo të njëjtë, për qëllim të zgjidhjes e problemeve të përbashkëta që i kanë në kuptimin e rrugën, kuptimin e kulturës, kuptimin e arsimit, por nuk ka fare e përsërisë. Në Kushtetutën e Kosovës nuk e kemi ndonjë nen, i cili na thot se duhet të krijohet një taksative asociacioni i komuna më shumë i serbe. Në bramë në televizionet të ndryshme të Kosovës i vreta disa njerës, të cilët, me thonë të drejten, ashtë për të qëtitën në logikën e tyre, që ma tepër në qenë ka e rëndësishme plani operativ i zotit Artisari se sa Kushtetutë e Kosovës dhe tani thirët në planin e tiju të zotit Artisari, si qenë ka mundshme organizimi e asociacionit, ku në Kushtetutë në Kosovës nuk është i sankcionuar një status i tiju për asë një minoritet në Kosovë përveç asociacionit të që ne kemi aktualin dhe nuk kemi asociacion një nacional, është ndalushme për asysë e shteti Kosovës me Kushtetutë të shtetë multinacional dhe gjithë kush që të ndonë në krimi një asociacioni një nacional, është antikushtetutës veprimi tiju dhe i denushëm dhe natyrisht për këtë dëtim i takon qëkatës kushtetuese në të ardhmen të shprehet dhe të thotë mendimin e vetë konkret.